Dashur miq, përshëndetje. Kurani na transmeton një fjalë të Hazreti Jusufit alayhis salam, të profetit Jusuf, simbolit bukurisë, i cili thotë: "Inna nafsa la'amaratu bis-su." Nefsi e urdhëron njeriu vetëm për të këqija. Pra e çon tek e keqja, egoja njerëzore që është nefsi. Uni i njeriu, njeriu mund ta çojë tek e keqja, vetëm se kur e mëshiron Allahu. Dhe si mundet që njeriu të shpëtojë kësaj hileje edhe këtij komploti të nefsit, të egos? Vetëm duke edukuar atë, vetëm duke u bindur Zotit. Për ju zamani, Said Nursiu, na tregon, kam gjetur një rrugë, thot, për ta edukuar egon. Rrugët që të shojnë tek Zoti janë sa grimcet e universit. Por, unë kam gjetur një rrugë shumë të shkurtër, thot, e cila përputhet me atë që ka urdhëron Kurani dhe tradita e profetit. Dhe metodologjia e kësaj rrugë, thot, është që të mbash si udhëzues Kuranin dhe traditën e profetit, të kryesh detyrimet e mëdha, farzet, që janë farzet, digjitha farzet, dhe të ndjekësh sunetin e profetit dhe të largohesh nga gjunat e mëdha, të falesh namazin në mënyrë të përkushtuar dhe të të bësh edhe dhikrin pas ti. Kjo është metodologjia, o cilat janë hapat. Janë katër ndalesa, janë katër hapa kryesor, thot, që duhet marrë parasysh për edukimin e nefsit, për edukimin e vetes. Është dobësia, është varfëria, është entuziazmi dhe është meditimi. Ç'të thot dobësia, varfëria? Do të thot që ti përpara Zotit ta ndjesh veten të dobët, ta dish që nuk mund të arrish asgjë nëse ai nuk ta jep ty mundsinë. Ta dish që nuk ke asgjë nëse nuk ti jep ai. Syri, veshi, mendja, dora, këmba, ajri, qielli, toka, të gjitha janë të ti, asgjë nuk është e jotja. Dhe te kjo varfëri ti gjen pasurinë e vërtetë. Dhe te kjo varfëri ti gjen mbështetjen e vërtetë. Nëse Zoti nuk të jep mundësinë që ti të udhëzohesh, nëse Zoti nuk të jep mundësinë që ti jetosh, nëse Zoti nuk të jep mundësinë që të kryesh, që të bësh, që të ecësh, e që të vendosësh, dhe që të arrish, nuk mund të arrish të gjitha këto. Pra ta dish dobësinë dhe të pranosh madhështinë e Zotit. Vetëm duke pranuar dobësinë dhe varfërinë tënde ti mund të shikosh madhështinë dhe lartësinë e Tij. Pra këto janë rrugë pa hije, pa pengesa, thot Bediu Zamani. Hapi i tretë është entuziazmi, pra ti jesh entuziast, pavarësisht se je i dobët, pavarësisht se ke dëshira pa fund, pavarësisht se je i varfër, por ama dëshiron gjithçka, ti ke një Zot që mbështetesh, ti ke atë që ti jep të gjitha, ti ke atë që të mbron, ke atë që të mëshiron, pavarësisht se ti e do xhenetin e do parajsën, por nuk arrin dot me dëshirën tënde, me punën tënde, po ta bën ai të arritshme, pra ti jesh gjithmonë entuziast. Ti jesh entuziast për mirësitë që ai jep. Ti jesh entuziast për besimin, për Islamin. Ti jesh entuziast që ke atë Zot. Atë Zot të përkujdesur, atë Zot të dhëmshur, atë Zot të mëshirshëm. Atë Zot që të mban ty gjithmonë me përkujdesje. Dhe e fundit meditimi. Ashtu sikurse Kurani i fton njerëzit që të meditojnë. Në krijimin e qiellit dhe të tokës, thot Allahu, në ndryshimin e ditës dhe të natës, ka argumente për njerëzit që mendojnë. Ata që e përkujtojnë Zotin të ullur në këmp apo shtrirë, ata që meditojnë në krijimin e qiellit dhe të tokës dhe i lutën Zotit që të mos i largojë nga besimi, që mos i largojë nga të qenit robë të Tij, të qenit njerëz të mirë. Në këtë udhëtim, ai thotë unë kam marrë si udhërrëfyes për mua kam marrë 4 ajete kryesore për ta edukuar nefsin edhe për të mos e lejuar atë që të bëhet ai drejtuesi, po të bëhemi ne drejtues të Tij. Pra të mos e drejtojnë ne egoja, po të drejtojmë neve egon tonë. Ajeti i parë që Bediu Zamani merë është wala tuzekku anfusakum, mos e quaj veten të pafajshëm. Egoja e njeriut, unë i njeriut, pretendon edhe Zotin po ta lësh, dhe ka një dashuri shumë të madhe për veten, do veten më shumë se gjithë shka tjetër. Dhe Kurani këtë të vërtet në i tregon me një jetë ku në thot, e rajte me një teha dhe ilaha hu hawahu, a i shikon atë njeri i cili tekat e veta, kapricet e veta, i bën Zot, pra njeri që dëshiron deri të bëj Zotin në tokë. Dhe pastrimi i tij në këtë moment është pikërisht kjo që njeriu gjithmonë ta shikojë veten të denjë për të këqija. Dhe ti kërkoj Zotit që të mos ta lejojë që të vete këto të këqija. Dhe asnjëherë të mos e shfaqsoj veten. Për të filloj dhe të tregoj që unë nuk gaboj, unë nuk bëj këtë, unë nuk e bëj atë e tjera e tjera. Ndalesa e dytë është ajeti wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Dhe mos u bëni si ata që e haruan Allahun dhe Allahu i bëri ata që të harrojnë veten e tyre. Nefsi
është i prirur që kur ndodh një diçka e keqe ose kur mendon diçka të keqe, kur mendon prishjen, kur mendon vdekjen, kur mendon humbjen, kur mendon smundjen, gjithmonë ose mëkatet ose kur mendon çdo gjë që nuk i përshtatet, që nuk i pëlqen, atë ia ofron të tjerëve. Atë e shikon të denjë për të tjerët dhe e shikon veten larg kësaj gjëje. Nëse kur vjen puna te shpërblimi, atëherë mendon vetë që të përfitoj. Të marr këtë, të kem këtë, të kem këtë, të kem atë. Edhe në këtë formë, pastrimi i nefsit, i egos në këtë rast është që njeriu të mos harrojë veten e tij në shërbim, të mos harrojë veten e tij në adhurim të Zotit, por në aspektin e fitimeve, e përfitimeve, të mos të rendi pa marrë konsiderat çfarë Zoti lejon, çfarë Zoti nuk e lejon, dhe të shikojë që të jetë ndihmues në njerëzve të tjerë. Ndalesa e tretë që vetë zamani na këshillon është ajeti ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Çfarë të vjen ty e mirë është prej Allahut, dhe çfarë e keqe të vjen është prej vetes tënde. Çdo gjë që dëshirojmë në jetën tonë nuk është se e kemi mundësinë që ta arrijmë atë. Nëse Allahu nuk do, neve as dorë nuk mund ta lëvizim. Nëse Allahu nuk do, neve as gjuhë nuk mund ta lëvizim. Nëse Allahu nuk do, neve nuk mund të bëjmë asgjë në jetën tonë. Prandaj çdo gjë është ai që na jep. Mendoni për shembull një proces shumë të thjeshtë të jetës tonë, për shembull themi ha me pim, për shembull gjë më e nevojshme që kemi ose marrim edhe nxjerrim ajër, mirë po gjithë atë procesin që ndodh ne bëjmë vetëm një lëvizje, vetëm një dëshirë shprehim ne faktikisht. Një lëvizje mundet që hajde t'i atribuojmë vetes këtë, dhe gjithë ato proceset e tjera neve nuk i kemi nën komandë, por gjitha i bën Zoti. Zoti ka vendosur tek neve një sistem se si të funksionojnë gjërat. Nga ana tjetër, për sa i përket keqes, ajo mjafton duke praktikuar diçka. Duke lënë gjë ti e prish atë. Duke mos ngrënë për shembull ti mund të qetë smuresh edhe të vdesësh. Dhe kështu, në momentin që njeriu i praktikon detyrat e tij, atëherë Allahu e bën atë që të harrojë veten e vet, që të harrojë këto detyrat e veta, dhe ky është një fund i keq për njeriu. Hapi 4 është ajeti kullu shein halikun illa wajha. Pra çdo gjë ka për të shkatruar përveç se fytyrës së tij, përveç se Allahut. Çdo gjë në fund fundit mbaron. Njeriu lidhet me gjërat dhe kujton se jeta e tij është si shtyllë e kësaj bote, por nuk është e tillë. Jeta e tij nuk është prej çeliku, nuk është prej betoni. Është prej kockave, është prej mishit, është prej gjakut dhe është e prishme. Dhe duke menduar që çdo gjë do të mbaroj, atëherë njeriu mundet që egon e tij ta pastrojë akoma më shumë, ka mundësi që të drejtohet akoma më shumë tek Zoti dhe ta rregulloj veten, të marrë masa që të bëhet rob i Zotit. Dhe duke marrë në konsiderat këto versete kuranore, njeriu mundet të rregulloj më tepër jetën e tij dhe të përpiqet që të bëhet një njeri më i rregullt, më i përpikt dhe njëkohësisht edhe rezultatet që neve do të shikojmë në botë do të jetë një njeri aq sa është një rob Zoti, aq sa është i përkushtuar përpara Allahut, do të jetë edhe ndihmues, do të jetë edhe kontribues për shoqërinë.